Javën që vjen, sipas agronomëve, fillon afati optimal I mbjelljeve pranverore. Por vlerësojnë se kushtet klimatike do të ndikojnë që kjo edhe të shtyhet për disa ditë. Uk Lekaj nga Novosela Gjakovës do të mbjellë edhe këtë pranverë. Se që dim të gjithë mbjellje vjeshtore kanë shku si mas planit, si kemi para pa. Unë kam mbjellë dikun 6 hektara gjysmë grumë, kam mbjellë dikun 2 hektara gjysmë tërshon, kryesisht për brakti, ndërsa për pranverë planifikoj dikun 12-13 hektarë misër. Kështu se për këto mbjellje pranverore pak kemi vënu, për hirë se koha është më shi, këto kanë hala ende e lagtë. Kështu se për momentin nuk kemi mujt, po presim këtë javë nëse është koha mirë, kështu do të mund filloj me lavërimin e tokës dhe mbjelljen. Keni bërë përzgjedhjen e farave që të mbjellni? Për momentin nuk kemi përcaktuar ende, po kemi një inxhinier të bujqësisë të cilin e konsultojmë, po për momentin përderisa nuk kemi ardhur deri te faza e mbjelljes, ende nuk e kemi përzgjedh, po besoj se edhe për ata do të vendosim. Edhe në shoqatën e bujqëve thonë se përgatitjet për këto mbjellje janë në përfundim. Në komunën e Gjakovës këtë vit për mbjellje pranverore parashifen mesatarisht mbjellën dikon 8.000, po mendoj 3.800 hektar, ato kryesisht me misër, jongjë dhe perime. Tu zakonisht përgatitjet janë në shumicën e sipërfaqe janë bën vjesht, ndërsa një pjesë tjetër ka mbet tash për pranverë, por lagështia ka shty pak afatin, por pritin ditë më të mira dhe besoj që plani do të realizohet. Është bërë furnizimi me materialin mbjellës, me farra, me këto janë, këtë çka duhet, sepse ka probleme edhe me përzgjedhjen e farrave. Po është bërë përgatitja dhe importuesit apo ndërmarrjet që merren me furnizimin e fermerëve me inpute bujqësore janë furnizuar mirë dhe shpresojmë që mbjelljet pranverore do të jenë të suksesshme. Sa keni qenë të angazhuar ju si shoqatë, si zyre e bujqësisë? Po ne jemi vazhdimisht në terren, jemi në terren në nivel të Republikës Kosovës, tani jemi në procesin e formimit të lidhjes së kooperativave të Kosovës. Lidhjet kooperativa bujqësore, domthonë kooperativa bujqësore që do ta formojnë unionin e vet, do ta kenë zyrën. Ne këtu në Kosovë kemi rreth 35 kooperativa që funksionojnë mjaft mirë, por tani nuk janë të koordinuara ashtu si duhet. Kështu që si iniciative bordit shoqatës tonë është ardhur që ta formojmë lidhjen e kooperativave. Bartësi kryesor I kësaj fushate padyshim se është Ministria e Bujqësisë. Atje thonë se përgatitjet janë standarde, por se konfirmojnë mundësinë e shtyrjes së fillimit të mbjelljes për shkak të motit të papërshtatshëm. Mbjelljet pranverore që mbillen kryesisht janë kultura njëvjeçare. Me preshtim që kemi raste edhe të mbjelljes së kulturës së vreshtit edhe të pemëve, të cilat janë kultura shumë vjeçare, po pjesa tjetër, misri, perimet, patatja, tërshëra, bimtjera, janë kultura njëvjeçare dhe kjo nënkupton që ndryshon sipërfaqja nga viti në vit, varësisht prej interesit edhe të fermerëve edhe kushtet tjera që ndikojnë dhe sipërfaqja ndryshon nga viti në vit. Mirë, po bazuar në statistikat që I ka Ministria e Bujqësisë, thuhet se këto vitet e fundit çdo vit sillet rreth 100.000 hektarë, 90.000 deri në 100.000 hektarë sipërfaqe që cilat mbillen në pranverë me dominancë të kulturës së misit, e cila kulturë që mbillen me sipërfaqe më të madhe, pastaj vjen edhe patatja, vijnë perimet në sera dhe në fushë të hapur dikon rreth 15.000 hektarë në total, tash patatja dikon rreth 7.000 hektarë, tërshëra dhe bimë të tjera. Çfarë është interesimi I fermerëve për këto kultura? Interesimi I fermerëve është I mirë, ose më mirë me thonë thuajse prafërsisht është I njëjtë. Mos janë kultura njëvjeçare, është ato që e potencuohen më herët, realisht ndryshon sipërfaqja nga viti në vit. Dhe nga një kulturë bujqësore, për shembull prej vitit në vit pëson ulje ose rënje të sipërfaqeve, varësisht edhe për kërkesave që janë treg për atë kulturë, produktin asaj kulture, pastaj edhe çmimi I cili sillet, po megjithatë lëvizja sipërfaqeve nuk është shumë e madhe, sepse fermerët tradicional që kultivojnë ato kultura, ata dinë që
këto gjëra mund ndodhin nga viti 90 dhe janë fermerë tradicional të cilët në vazhdimsi i kultivojnë ato kultura dhe mund të themi që interesimi i fermerëve është aty sikur se viteve të kaluara, sepse edhe vetë sipërfaqet që mbilen tregojnë që janë parafërsisht të paraafërta me vitet të tjera. Bujqit edhe si vjetë do të mbështeten me subvencione, për çka Ministria ka ndarë një shumë të konsiderueshme. Ministria e Bujqësisë, sikur se edhe vitet tjera dhe këtë vetë ka fillu fazën e aplikimit për subvencione, tash vitet e fundit edhe për grante. Shpallja për subvencione ka dalë me datën 15 shkurt të këtij viti dhe ka pasur me zgjat 45 ditë deri me 31 që kanë kuptuar deri me 31 mars, mirë po bazuar në kërkesat e detyrive komunale për bujqësi, pasi që subvencioni bëhet në detyrit komunale për bujqësi, nga ana fermerëve, se kemi numër të madh të fermerëve, të cilët është e vështirë që mëna këtij afati të arrijnë të aplikojnë neve si Ministri i Bujqësisë, pasi na lejon edhe baza ligjore e udhëzimit administrativ 03/2018, ku thuhet se me kërkesë mund shtyhet për 15 ditë. Ne kemi zgjatur afatin edhe për 13 ditë dhe tash afati për aplikim për subvencione është deri me datën 13 prill. Kuptohet për ata 3 sektor të mëdhenj që i kemi mbështetur çdo herë, me vlerë gjithsej për 25 milionë, flasim çdo herë për subvencione, drithat, hortikulturën dhe blegtorinë, dhe pastaj mëna këtij programi që janë 3 sektor të mëdhenj, janë gjithsej 22 nën sektor që mbështeten, e shumica edhe për kulturave pranverore, duke filluar prej misit, patatës, perimeve, tërshërës, elbit, pranveror që mbillet dhe kulturave tjera janë në skemën programore të subvencionimit. Po, sigurisht janë shumë pozicione të subvencionimit, po ndoshta mirë është me përmend disa nga vlerat të cilat janë përcaktuar për kulturat të caktuara. Gjithsesi. Tash vlera totale e mjeteve për subvencione, flasim për pagesa direkte, për këtë vit është 25 milion, kështu ka qenë edhe vitin e kaluar. Janë 3 sektor të mëdhenj që mbështeten: drithat, hortikultura dhe blegtoria. Brenda këtyre janë 22 nën sektor gjithsej, nën sektor të këtyre 3 sektorëve. Pjesën më të madhe të mjeteve nga ky 25 milion, që rreth 9 milionë e gjysmë morën dritra. Shumë herë thonë pse drita, nga se ka më shumë fermerë të cilët miren me kultivimin e dritave. Për këtë arsye dhe shumë më madhe mjeteve shkojnë atje, pastaj blegtoria dhe dikon me 5 milionë e gjysmë apo 6 milionë i merr hortikultura. Cilat janë ndryshimet nga viti i kaluar, po du mi potencu të këtij vitit. Të drithat kemi të 2 kultura ndryshim. Kemi tek thekra dhe tek elbi, të cilat kanë hyrë në vitin 2017 në subvencion, dhe ato në vitin 2017 janë subvencionuar me 100 euro për hektar. Në këtë vit kemi rritje, për 50%, dhe këtë vit ata fermerët të cilët kultivojnë thekër dhe elb i morin nga 150 euro. Ashtu është edhe te gruri merkantil, edhe te misi, edhe te luledieli. Sektori i drithave kompletohet i tërë sektori me 150 euro për hektar të mbjellur nga ona e fermerit dhe nëse verifikohet. Me preshtim, sepse tek sektori i drithave mbështetet ose subvencionohet edhe fara e grurit, ata fermerë që prodhojnë fara grurit, aty është subvencionimi 250 euro për hektar. Jo 150 euro, por mbasi fare 250 euro për hektar. Këto janë risit tek sektori i drithave. Risit tjetër tek sektori i hortikulturës, ka tek sektori i perimkulturës, ose nën sektori i perimkulturës, deri më tani janë subvencionuar ose mbështetur përmes programit pagesave direkte vetëm perimet në fushë të hapur. Këtë vit mbështeten edhe perimet që janë të kultivuara në sera. Mirë, po minimumi fermeri duhet të ketë edhe të ari serë të mbjellur. Sepse një fermer, për shembull, mund të ketë 1 hektar të mbjellur në fushë të hapur dhe mund të ketë edhe 10 ari serë. Dhe ai tash merr edhe për atë 1 hektar që e ka në fushë të hapur, po edhe për këtë sipërfaqen që e ka në serë. Ndërsa vitet e kaluara, ata që perimet që kanë qenë në sera nuk janë mbështetur përmes subvencionimit. Njëjtë është edhe tek sektori i pemtarisë, subvencionohen edhe pemë të cilat mund të kultivohen në sera. Tash ndoshta dikush thotë të cilat pemë mund të kultivohen në sera. Kultivohen pemë të në sera shumë mirë, mund të kultivohen dreza, mund të kultivohen mjedrat, mund të kultivohen bronica, këto mund të kultivohen edhe në sera, dhe për këtë arsye ne kemi thënë që përveç që në fushë të hapur, fermerët nëse janë të mbjellë të kultivu ose të marrë edhe me pemë të emta, dhe nëse i kanë në sera, ata do të gëzojnë subvencionin edhe për pemë që i kanë të mbjellura në sera. Risi tjetër të ky program është edhe rritja subvencionimit te sektori bujqësisë organike. Është një sektor i vogël,
po një sektor me shumë potencial, po me perspektivë, me potencial, me kërkesa të shumta, dhe të cilët ata pak fermerë që janë duke u marrë me këtë sektor, janë duke operuar mjaft mirë. Dhe kjo na ka shtyrë neve që të mendojmë pak më hollësisht për këtë sektor, dhe përderisa 2 vitet e fundit ka qenë 300 euro për hektar subvencionimi, këtë vit neve kemi vendosur që sektorin e bujqësisë organike ta mbështesim me 500 euro për hektar. Edhe një dallim këtu, ose më mirë me thonë një sqarim po e bëjmë, sepse nëse një fermer, sepse sektori i bujqësisë organike për shumicën e kulturave mbështetja është si vlerë e shtuar. Nëse një fermer është duke kultivuar perime në serë dhe ai i merr 300 euro për subvencion për perimet që i kultivon. Nëse arrin që ta certifikoj si produkt organik, si produkt organike, ai do t'i merr plus 500 euro. Që në këtë rast vlera shkon 800 euro subvencionimit. Ose për shembull te gruri, nëse i ka të mbjellur 1 hektar me grur, po e zon si shembull, dhe ai i merr 150 euro për atë hektar, nëse e bën prodhimin organik, nëse arrin më certifiku si prodhim organik, ai do t'i merr plus 500 euro. Domethënë është rritje e vlerës për 200 euro në këtë rast, nga 300 në 500 të sektorit bujqësisë organike, po njëkohësisht edhe thashë nënkupton si vlerë e shtuar me vetëm qëllim që fermerët të stimulohen dhe të nxiten që shkojnë nga prodhimtaria organike. UKLEKAJ mirëpret edhe si vjet këtë subvencione, por insiston në pagesën me kohë të tyre. Besoj se janë një mesë e madhe, mirë kishte pak të rriten ato. Megjithëse si mbas kushtet Kosovës në shtatë janë deri diku të kënaqshme, po tu llogaritë në rajon janë shumë më të larta. Si mas kontakte me njerëz me ato, kishim kërkuar se edhe në Kosovë bëhet një përpjekje që këto të rriten edhe pak më shumë, të stimulojnë bujqit pak më tepër, sepse në shumë vende tokat janë të met djerrina. Për këtë arsye ke shkon shumë më mirë më rrit edhe pak këto subvencione. Po paguhen me kohë. Pa e ka njëherë paguhen me kohë, ka herë pesa dhe punë vanohen, po më rëndësi ose e ka herë njerëzve për qesin kur s'po kanë parë boll me ble sa duhet e këto atë edhe rendimenti po del më i vogël. Kish me qenë shumë më mirë, më mund shumë më herët mu përkrah gjatë fazës mieljes, sepse nëse ato veç vinë fund vitit është shumë vonë atëherë. Ka herë kanë me deri në fund vitit. Po kryesisht është një e mirëseardhur, hapet do të mi falenderoj ministrinë. Mirë, këto 12 hektar, ku ta çoni atë? Po një pjesë rendimentit. Po këtu edhe këtu është pak problem puna rendimentit, po një pjesë e përdorim për bagëtit tona, një pjesë nështë do të shkojmë me punim cillarës, po edhe një pjesë tjetër në treg që ashtu sa të mujmë më rri me shit, sa të kemi këtë vërë për i tregut. Bujqet gjatë diskutimit për procesin e subvencionimit kishin edhe vërejtjet edhe kërkeset e tyre, me qëllim që ato mjetet të arrijnë ndikim maksimal. Si vlerësoni këto subvencione? Ju si palë e interesuar keni pasur disa kërkesa të veçanta në hartimin e politikave për subvencionet për si vjet? Po Ministria e Bujqësisë e ka shty afatin për aplikim për subvencione për disa ditë, për shkak se shumica e fermerëve nuk kanë arritur që ta kompletojnë dokumentacionin, sepse duhet një mori dokumentesh, kështu që e ka shty afatin. Ne si organizatë, si shoqatë e përgjithshme nivelit Kosovës, mendojmë dhe kemi ngrenë iniciativën para 2 vitesh që subvencionimi të bëhet me sasi e jo në sipërfaqe, sepse mesatarja e sipërfaqeve është e vogël për kokë banorë në Kosovë, fermeri detyrohet të merr tokë me qera, atë punon këtë vit, vitin tjetër nuk e din çka do të ndodhë, kështu që ne kemi pasur të arsyeshme që të subvencionimi të bëhet me sasi, në bazë të sasisë apo rendimentit që dorëzohet në përmullim, edhe në përpika grumbulluese. Po, çka ka treguar praktika, ose si është vendos tani definitivisht? Ende është në shqyrtim, ende nuk kemi një përgjigje të saktë, pothuajsimi 50 me 50, kështu që shpresojmë që do ta gjejmë përkrahjen edhe do të kalojnë, sepse janë shumë të mira nëse kalohet në subvencionim të fermerëve në bazë të rendimentit, sepse kur subvencionohet në bazë të rendimentit e motivon fermerin që të prodhojë sa më shumë. E jo vetëm ta plotësoj kushtin apo kriterin që është kriter për shembull me grur 2 hektare për mi, me misër 1 hektare për mi, edhe shumë 50% të fermerëve po mesin jashtë subvencionimit.
Qëllimi jonë është gjithë përfshirës, të motivohen dhe të morën gjithë fermerët. Po vlerat e subvencionimeve ka do një lëvizje në ato? Jo, për hektar subvencionohen 150 euro. Ne kemi kërku që edhe nëse metem në hektar apo në sipërfaqe, shumë atjet minimum 200 euro, edhe t'jenë në rritje sipër. Po grantet, si qëndron çështja me grantet? Me grantet ka shumë probleme. Jipet grandi, aprovohet, lidhet kontrata, fermeri është i detyruar me ndërtu bjefjala një fermë të viçeve apo të lopëve deri në fund, me i paraqit fakturat, projektet, plan bizneset, të gjitha të kryjnë punë, pastaj lëshohen mjetet. Edhe ato lëshohen me vonesë. Çka do me thonë? Do me thonë se fermerët kanë vështirësi të jashtëzakonshme, sepse nuk i kanë ato mjete me ndërtu ato objekt. Apo atë pemisht, apo diçka tjetër, por detyrohen të hynë në kredina, në obligime. E pastaj derisa po lëshohen mjetet nga Ministria e Bujqësisë, po ka vështirësi në shumë të mëdha. Po a përcillet gjendja pas marrjes së subvencioneve, sa kanë qenë ato reale, sepse herë ka pas vërejtje se janë dhënë subvencione edhe grante pa ndonjë merit. Komisionet janë vazhdimisht në teren edhe kryejnë ato 4 kontrollat, si me thujt, apo 4 monitorimet, 2 para se tipet dhe 2 mrapa, që tipet grandi, por ka aty këtu ka gabime, ka besa edhe lëshime, edhe ne si shoqat, si organizat, kemi dhënë idenë tonë që do të ishte e udhës. Më mirë të kompletohet projekti bjefjala për 25 krerë lopë komplet me cilësëndor, mjetet të jipen në momentin kur lidhet kontrata, në mënyrë që fermerit ketë mundësi të ndërtoj edhe të funksionoj, se sa të ndërtohet objekti për 50 krerë fermerit po të detyrohet prapë me hy kredi, edhe po hy në obligime dhe sukseset janë më të vogla. Kështu që mendimi jo në shoqatëse ne kemi paraqit këto në për institucione përkatëse që projekti jetë komplet. 20 krerë lopë, 20 krerë me cilësëndor edhe le të funksionon në momentin kur lidhet kontrata. Po çka thonë në Ministrinë e Bujqësisë lidhur me këto kërkesat të bujqve që kanë të bëjnë me subvencionet? Po këto shoqatat e fermerëve kanë pas edhe pas here edhe vërejtje për mënyrën e përsaktimit të këtyre subvencioneve, atë subvencionohet produkti apo sipërfaqja? Po është e vërtet, ka disa mënyra të subvencionimit, nuk e vetëm një mënyrë e subvencionimit. Jo vetëm Kosovë, po flasim në eksperienca që janë në mbar botën, ku bëhet subvencionimi ose ku bëhet mbështetja e sektorit bujqësisë nga shteti. Edhe neve kemi parë shumë modele, edhe programi jonë nuk ka vetëm një model ose një mënyrë të subvencionimit. Ne japim subvencion për sipërfaqe, të kulturat bujqësore të ara, ose më mirë me thonë, të prodhimtaria bujqësore, tek bimt, japim për sipërfaqe, pastaj japim për krerë, që është tek sektori i blegtorisë, pastaj programi parashë subvencionimin për cilësi, sepse ne japim subvencion edhe për litër të qumtë sipas kategorive të cilësisë, japim për numër, domthonë varësisht se sa prodhon fermeri aq merr. Për shembull te fidonet subvencionimi bëhet për copt fidanit të prodhuar, tek pulat vose bëhet për kokë pulës vose. Dhe sa më shumë që ka ai, normalisht që ai merr më shumë. Domthonë kjo ndikon në rritjen ose shtimin qoftë të numrit të prodhimit të fidaneve ose të pulave vose, pastaj te vera jepet për verë të prodhuar dhe deklaruar zyrtarisht. Domthonë me këtij programi janë disa mënyra. Temën kryesore kur ju e bët pyetje kemi pasur me prodhuest e kulturave bujqësore të prodhimtarisë bimore. Edhe nga sa aty jepet subvencionimi për sipërfaqe. Edhe neve e kemi diskutuar këtë vit me shumë hollësi se me shqiqimin e mundësisë për me ndru mënyrën. Me pasur ndoshta të jetë më rentabile, janë bërë disa analiza, mirë po don një studim pak më i gjatë, nuk bëhet për një afat shumë të shkurtë, dhe ne jemi të akorduar që në vitin këtë vit 2018, kur përgatitet programi i vitit 2019, ta shiqojmë mundësinë
e disa prej sektorëve që të shkohet me subvencion, jo vetëm për sipërfaqe, por nëse ta shoqërojmë mundësinë që të japim për sasi të rendimendit ose për cilësi. Mirë po thash duhet disa faktorë, disa analiza, disa parametra të cilat ndikojnë drejt për drejt pastaj në implementim, sepse ndoshta lehtë është me e bën si program, por pastaj te pjesa e implementimit duhet të pas shumë kujdes sepse mund me pas devijime dhe pastaj mund hap dera ose mundësia më e madhe e keqpërdrimit. Mirë po këtë gjë kemi diskutuar në detale me shoqatat e prodhuesve dhe shpresojmë shumë që në vitin 2019 te sektori i prodhimtarisë bimore do të ketë ndryshim në mënyrën e dhënies së subvencioneve. Përderisa në njërin anë bëhen përgatitjet për mbjelljen pranverore, nga ana tjetër fermerët me vëmendje janë duke përcjell se si ecin mbjelljet vjeshtore. Gruri si vjetë është në gjendje shumë mirë, duke marrë parasysh të reshrat atmosferike të shumta, ka qenë një vit shumë i mirë, i përshtatshëm për kultivimin e grurit. Reshtet kanë qenë shumë të mëdha, pra duhet pas kujdes për çdo fermer duhet pas kujdes për për luftimin e barojave, luftimin e sëmundjeve të ndryshme në të ardhmen. Për arsye se të reshtat kanë qenë të mëdha. Po, çka duhet bërë tani? Tham që ka pas mjaft lagështi, po si duhet të vazhdoj me trajtimin? Trajtimi që tash duhet bëhet, faza e plerimit duhet të jetë me nag, sepse koha e ures ka përfunduar tash. Pra duhet me plera azotike dhe me ushqime foliare. Pra, çdo fermer duhet të ketë kujdes me tutje nëse duhet të kontrolloj fushat e tyre, nëse kanë qenë të prekur nga ndonjë sëmundje apo nga ndonjë insekt. Pra të kontrolloj nëse është nevoja të bëhet trajtime me preparate të ndryshme siç janë pesticidet. Ata dinë çfarë sasie duhet përdoret në çdo rast apo sigurisht? Po, varet nga gjendja çfarë është, varet nga prekja. Domethënë ti thënë këto që duhet patur kujdes deri në fund të përfundimit të sezonit. Po, të gjitha këto, sidomos në fazën e spërkatjes, duhet të pasim kujdes edhe për baroja, sepse duke pas parasysh të reshrat e mëdha që kanë qenë. Duhet të pas kujdes edhe për baroja, për sëmundje, edhe kështu me radhë. Po, me një fjalë, mund të presim edhe rendimente të mira si vjet? Si vjet mund të presim shumë rendimente të larta, me sa i përket cilësisë, sa i përket edhe sasisë. Por duhet të marrë parasysh se me një fjalë duhet të rrim gati, sepse po nuk i rrim gati me spërkatje edhe me plerim, nuk mund të presim rendimentet të mëdha. Pra bujqit janë në gjendje gatishmërie për të filluar edhe këtë fazë të mbjelljeve vjetore, ato pranverore. Moti aktualisht nuk është komë për shtatë, por shpresojnë që ditët në vijim të sjellin ngritje të temperaturave dhe traktorët sërish do t'i vërshojnë arat. Në ndërkohë, pritet edhe përmbyllja e konkursit për subvencione, të cilat edhe kësaj radhe do të jenë një mbështetje e konsiderueshme për fermerët.